le të nisim tash me takimin me xhemin e parë, është Kopës, në cilin do të kërcej për tani dhe e ka marr xhemin e parë. Kujtojmë që Teuda ka nisur pra me golin, është me golin Kopës, është Wilson dhe Lasku. Pra nuk ndryshon formacioni i parë ashtu si të shtunën në fundjavë pra me Goga Basket. Shëndat me Wilson. Jam me kote përtimi ti. Njave ka bërë një ndeshje të shkëlqyer me punën diçka më pak. Në fakt Wilson e luajti më pak minuta. Nga të gjithë pjesën e dytë pushoi pra. Ka shërbim informacion. 2-2 rezultati, shohim topin e ka Kopës. Ja dhe gjuajtja. Realizon Kopës. Ndryshe nga Wilson, Kopës ka luajtur gati gjithë minutazhin e ndeshjes të shtunën. Nuk ka treguar shenja rënje fizike, ndoshta më pak në statistika mund të themi në krahasim me një javë më parë, sepse Kopës shënoi 30 pikë ndaj Akademik. Ne do shohim Martin, hap jashtë, ja dhe gjuajtja e Biraj, nuk ka shkuar, Kopës e ka marrë këtë mbi. Ashtu si ka shkuar tek Gorea. Sërish Wilson. E ka dhënë topin në Saragovë që duan 1-1. La fingja e bukur. Oh. Çon gjuaja. Topi në fund ka dalë jashtë. Ai tregon se topi ka dhënë një Teutës. Pra, vëmë në sana gol luan kundër ish skuadrës së tij luajti për 3 vjet në Bashkimin e Prizrenit. Ndërkohë shon që gjyqtari Malezet po e sqaron madje në gjuhën e tyre, po e sqaron trajnerin Krajinovic pikërisht për rastin e fjalës, sepse gjuajtja e Sanagollit, pra topi kaloi mbi rrezën e koshit, edhe pse nuk e preku koshin, pra sipas rregullores vazhdon të jetë në sulm dhe mund ta zotërojë Sanagolli. Këtë nuk e ka planuar pra kroati. Kjo do të gjuhë e dhja të shumë, gjave e pare sakte Wilson, 5-2 dhe ishën të momentet e uta. Shojmë CJ Wilson. Karen është emri i parë pra. CJ pritet shkurtimisht. E ka humbur të dytën 5-2 tashmë. Shumë dhe Martin. Një të këtë Biraj, më pas është Grosha. Sërish të këtë Martin. Michael Martin pra. Po që pasimi i mirë, Grosha, gjuan për dy. Nuk ka shkuar, Kopës se mërë këmë dëbej. Ishte të mirë të shtetë, jashtu. Shë në dërëtimi. Ja dhe gjuajtja, Goreja, ndërtoj se në Goreja, të po, sakë, sakë, realizon. Ka bërë një ndeshje fantastike të shtunën, ka shkuar 30 pikë dhe shtë. Kopës, lufton për të këmë dëbej, po e merë Lasku, ka bërë në fanë, në 2-2 gjatë, që ngron Kopësin. Ka të ullë lashme, 7-4 rezultatit. Në një momenti, përdojnë gjuhet në harë, në rrështë ka patur një kontakt, për jo për falë, e ka marrë të shumë Martin. Ja të gjuhet ja e Caps, nuk e rinë që nojë, Wilson e ka marrë të ullë në vetë, dhe një si të vetë, petë ndroshtë të afrojnë të gjithë, që në golli vjenë të shumë në shumë, në fundit, në rrështë të lashme të kopës. Ja dhe pasi që nuk e qënë do të aty dhe duhet, gjuan, disi nëzituar, janë dy gjuet e resht, pa e kulibrë nga Kopës, dhe Martin, një Biraj, kërgullon topit ashma. Nështë sërish, Caps, ja dhe gjuet e ti për tre, është të tarë vështi për të mbrojtër duket, sepse po luan mirë brënda dhe jashtë zone, shënon si brënda si jashtë, nuk është problem, shonë dhe Wilson, dhe gjuajtja. Nështë ka marrë të në nabet të ishtë Ergin Grosha. Edhe një Martin. Nërkoj që kujtojnë bashkimi vjetë ka patur detar mjaftë të mirë, detar të huaj. Edhe si vjetë në fakt. Nështë nuk janë
Po gjenë të këshimë, po, nga shta... Vjetë ka batë vërtet. Shta e njëtë, mos një, në zbëjtojë. Shta e të gori. Dhe në formacionin e parë të Balkan Ligës. Arriti deri në finale, pra, në Final Fourin që zhvillua në Bulgari. Shta e ndërkohë, ja debertimi. Sak, sak, dojtë ndryshet një shkatë të urte në mbrojtje. Keps i ka shnuar 7 pikriesht dhe ka shkuar bashkimi në avantaj, së shmë. Ishte minus 3 minus 4, tani ishte plus 2 bashkimi për Zereni, 9 me 7. Kënë, Wilson, blok që ta marrë të në Gasku. Gasku, në të përtojnë, pasin të Kopës, Alisa të poshtë, të ka shkuar e në dhe Kopës, dhe ka fa. Ja, shumë se të jam shumë bashkimit për Tobin të abel që nuk e zotruan, sepse së pare nuk blokuan pasin drejt Kopës, dhe së dyri, a i gjuan, kap Tobin të abel, gjuan sërish dhe fiton dy gjuan e gjera. Ani duke do të kemi dy ndrime, dy ndrime. Do kulet Martin, ndërko që në lojë është Makasqi, Gazali Makasqi, ndërko që gjithashtu është dhe Palushi në lojë, ulet Grosha, nervoz duket Martin. Ja pra edhe trener kroat i cili flet lojtarët e Krajës sa po ndroi. Bashkimi ka një mesatare moshe të re, është një dhe stafi se si i flet stolit bashkimit tashmë për këto minutat para. Kujtojmë që mesatare e moshës së bashkimit të Zërenit është 22 vjeç. Kjo po si gjatësi, si mesatare gjatësi është 1.95 vjeç. Ja dhe publikë më në fund mbijet asnjë. E ka marrë David Sena goli. Wilson, 9-9 rezultati. Ja dhe Kopës, bëhet gati edhe tetë ndrim tashmë, është Aleksandr Gorski që bëhet gati për hyrë në lojë. Gorski është suedez, kujtojmë. Ndërkohë që 11-11 vazhdon të hapë probleme e Caps. Kujtojmë, Gasku. Ndërkohë është të nagollë. Në dhe është pakjar nga zona ti. Bën pinden, gjuën. Dhe në fundë, dhe fitë poshë. Dhe realizon. Në jemi në plus duka në shtetë të utët. Kets blokohet në në fundës blokë i parë që i shtakojnë në tarë të utës. Gorea. Kërë dhe kusë nga gollë. Kërën, kërë të punë të një po, Gorea e ka të shumë. Wilson, vetë, gjuën për dy. Negori në parë, ka marrë vetë nga betë. Dhe Gjash, Ljasku. Kërën Ljasku, dhe përdi me të djatën. Kërë që nonë. Në të të përpara, shumë forë, shumë forë. Nuk arim do të birej, të ndrim birej. Ja dhe ndrim të shmë. Ullet me se duket Karanezi, Ujkan Karanezi, dhe në loj është Aleksandr Gorski, si stanë suedez. Pjesë skuadrës për të sezon, është militar. Pasë shumë të mirë, të të shumë e goli. Një dhe një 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 kaluar të kënduaj të bashkë për shumë shumë vitet e Tirana. Shtë të uda është me plus 4. Shohat është me Keps. Dërko, Gorski. Nga dhe kënë duaj të esa, esa. E nga dajë, Palushi realizon. Pra 15 në 13. Rekorda ka undur Bobby Wilson. Top për para. Shoj. Caps realizon. 12 tip Caps. Vetëm periodën parë. E që disko. Në kojë sëra gjallë. Ja rrua në mbrojtja. Ka shmuar. Plus 10 një e që uta. Ja pra më në fund. Një një që ka kuptuar se këtë kanë skuadë. Pas e shumë në beshë dhe para. Sëra
golin të mbandë në stoll, mirë po, një ka treguar, që do mos në ndeshën e të shtunës, që qëfar më mbëj. Barbar loja 17 në 17. Popes. Duan një më në tre, gjuar, që no, në e tonë në vetë, në shëndrim të giraj. Korski. Ja dhe gjuajtja e Kets. I kapën bajqën. I kapën bajqën. Një kosh për 3 pik. Nga 20 pik bashkimit, 15 ka shkuar. Me shumë shpejt me zhytje ka shkuar. Aty brëndë në zonë. Është vërtet shumë i vështirë. Le të gjojmë pak storin e të udës. Në brojtje në pasibolli janë krau i fort dhe krau i dobet. Dhe krau i dobet që bërë jetë ndim krau të fort dhe krau fort dhe krau që është topit dhe këtë i ka pyetur ku është krau i dobet pa pëse nuk jetë ndim në mbrojtje thot nuk ka mbrojtje jene të gjithë jashtë zonë dhe asyri nuk e mbrojtje shonë të fort është këtë është stani pra këtë është ndrimi në këtë topin e ka Kopes edhe një të kështë nga gollë aty poshtë Finde që po e vënd pak i 3-4 hejtë të të periode, një po, po arim që të gjej, një këndë për gjuajtur, dhe po shënon në sena golli. Si do qofta shmë ka fal, do të ketë gjuajt e të gjira, është rezultatit 19-20, ja dhe një momenti, ja dhe bloku i Kopes, dhe ka bërë njërë që mos e gjuajt e në kështë personaj. Lufton Kopes që e ka marrë Kopes nga bet dhe në fund ka fal nga Biraj nëse bëhet rekord numër 12 qytetarë ka një të shkurë të drejt Kopesit që që i takon dhe njërë të utës një minutë 28 sekundë e këtë periode të parë u në avën të atë kohë me ndërës bëshkëllim vetër një pik 19-20 Shestani Shestani tek Gorea Gullë, për kombinimi se nga golli për Kopes, e në zonë të gjithë një të farë të jutë arra në zonë, dhe funksionon dyshja aty në qëndër me njërë tjetën herë, polluajnë një, polluajnë një të farë, dhe po e akutojnë lojnë njërë tjetën. Dhe po, nga në Kopi jashtë, prega për në më zonë të këtë është Gazalin Makasqi. Në të shojmë, gjyqtari bën parlamrim për protesta, nuk do të ketë më protesta, thot gjyqtarit nga stoli i bashkimit, ndryshe do t'japi fal teknik, ta bën parlamentin që tani në periudhën e parë, ka patur më shumë se ç'duhet protesta nga trajneri kroat. Shon, se stan, pasi shtan më shndruar, Wilson tani në fundin e periudhës së parë. Jasht. Kopes, Gorea. Kopes. Ja, kësa. Nuk është mua, ka marrë të në gabel Palushi. Gjiraj. Ja dhe gjua tja. Jo sak. Mërko Gorski, dhe të rrë. Përqenua, dhe 4.5 sekonda. Shohen, Gjiraj. Jo është makas në bëfoshe, stani në misi. Të u da u hejtë me vetëm një pikë në duramiqë. Por rjesht poshet me sële gollin dhe Kopes dhe tani Nështë e përket në bërëdhe sepse i ka thënë të tive që duhet kuptoni që ka një pasim në fond tre këndshi për topin që shkon të këndra posht nga nësore të këndra lartë dhe aje zbret të këndra posht pra qëtu duhet të urët pari që të duhet në periode pak qëtu që ka kërkuar njërit në mbëjtëve që të afrohet tek aji qëndra ljarë që gjithmonë është bosh. Si dhe qoftë, 21-22, pra Palushi ka shnuar, që që jemi një të parë për bashkëmirë pasin, javë që për funksionon pasme dyshja e qëndrave tek të utë, sepse poluajnë vertikal, njëri ljarë tjetër poshtë, është një të parë të utë, dhe sërish njëri e pasis tjetër shnonë, Kopes, herë se nga golli,
të dy po funksionojnë sot. Ja të tomë në tabet, po bëzë vërtej, që është në formë shumë të mirë. Ka tobit, pasin tek Amati. Ja dhe në fund, Amati atë poshë, Gjuan, jo sakë se në goli. Ka dy gjërë të gjërë. Pra, po luan sërish të uta, sërish të uta me tre qëndra. Me tre qëndra, jo zhjërë të rëmërë të. Që shojmë sa do funksionoj. Në kampionatin shqiptar ka vite, mbi 10 vjet ndoshta që nuk e shihnim një ekip luanë me 3 qendra. Që çonë çojmë. Ndaj Gogës me 3 qendra kanë patur problem, si për të kaluar presimin, si për të sulmuar antizonën. Pra mbrojtja zonale të Gogës. Dhe natyrisht Hamadi në pozicion 3 është shumë shumë e vështirë. Sonda, shumë shumë. Jasko. 24-22, ka uta u nejsh pra. Ka Gorski, bubë pasi. Dhe shumë, shumë Gazali Makasqi. Ka shumër, dhe ja këmë barazohet 24-24. Shestani, pasi të Hamadi. Dhe ja, dhe më po, Sartë në rizomër i gjatë. Zonë të luan jashtë të rolli të fi. Shkakohet mirë topë jashtë, mirë po. Dikës duhet duhet po të rapit. Shonë bashkë nga bje fundore. Grosha, duhet. Në sakë, dhe ka marrë Hamadi topë në betë. Shestani Hamadi Jasku. E fal, fal nga Birej. Dhe do kemi Gjimbrinën të këbashkini. Martin, gati dhe të përën ljoj. Filet Birej. Gjithashtu do të dhe të dhe Karanezi. Filet Grosha. Se në gollë i shkon vetë, por të gjua dhe tabeles. Si të gjohë plus 2 mbetet, që uta 26-24, të të në kamë Martin. Peta që të gjua ja e Karanezi, të në tabeli ka marrë se në gollë, njëse Hamati. Dhe po pasin, Hamati dhe përpon, në fund vazhdojnë aksioni, nuk ka falë asë në mbojtë asë në sunjë, sunjë shpejtë kërën gjithë për bashkinë, Martin falë, falë nga jasë. Falë nga Ljasku. Dhe për fatë një Ljasku një ka qenë falë antisportiv. Ja shikunit një momentit. Shonë të shkën nga Vianësore. Martin. Martin shpejta që të tek Jordan Katz. Jordan Kjef, 7.000 pikë të ndeshje. Dhe vëtëm që bashkini ka shumë 26, 7.000 ka shumë vetëm një lojtar, Jordan Kjef. Ljasku. Ljasku ka 7 sekonda. Dhe vëtëm një me një pasi në fund, bukur Ljasku. Ka parë Hamadi në të poshtë. 2 veti ka shkuar Ljasku dhe ka lezua lojnë. Dhe Hamadi ishte tërsisht poshtë po shkoshit. Shtu shkohë një në plus dita shmetër, është da 28-26. Nga të kohë Gorski, Gjuan, Gjosak, edhe po Hamadi. Ne e tonë nga bejt, Hamadi kanë shkakuar edhe falë, nga dhe nuk në të bejt. Interesant, një detar interesant, Hamadi këtëm shumë, shumë të bejt. Një detar që shakë të duar me kamzën për sezonet e fundit. Dhe, hirtë se vërtetës, nuk është konsideruar seriozisht nga ekipi kontar, është marrë në gjendurim, nuk janë dhe minuta, ja po jetë shenja të mira në të lojë ndër kontar, në të gjundeshë që ndjede. Sërë, Martin,
të bashkimit. Shohim, është të duhet dhe duhet dhe skuadra e bashkimit të luan tani gati me një qëndër. Vetëm e Jordan Kapse, dhe i është vetëm 2-2 gjatë. Në të duhet të bëlluar në 3 qëndra. Shohim, Shestani, ka Shestini në Marti, dhe fal. Bëtë gati kërë dhe Meyer në loj. Shohet nëse provon me 4 qëndra. Do ullet kopës. Fabian Sol dhe shma. Shestani. Pashin të kamati, gjerja, tek, nja, super! Tak, Laskut. 3-1-29. Dhe shumë një të një Laskut. Dhe pisë dhe asis ka bërë një disa gjë dhe një. Kosë personal, një ka shakuar Meyer. Shtu diferenza u barazohet, nuk ka diferenz 31-31, ma dhe ka dhe një gjë dhe tjetë. Problemi të padrë është një skuadër të gjatë, sepse meritar të shkurtër që ka bashkuar në gjurë një një atë gjurë për tre, dhe është vështirë të mbrojshë. Plus një dashur të bashkimit. Stani. Meyer. Pasi, Sinagoli. E ka marë punë dhe ka gjurë të gjurë. Ka gjurë të gjurë. Që e vështirë është tek skuadra e të Udës për ta futur kopin aty poshtë, për në mund që futur poshtë e duse nga ushën e gullë apo tek kopës ka shumë është atë tërcina dhe ushtë të Udës se sa bashkimi dhe arin profitoj aty poshtë aty poshtë betet e barabartë ndeshja 32-32, 5 minuta nga periodo 2. Bene, ka marrë Ljasku. Ndërkohë Shestani, Ljasku. Një tek Shestani. Ndërkohë Cintja, Gjuhetja, me da bej. Shohem pra Gorskin, Aleksandr Gorskin, nuk duke se ka probleme. Në fund, ka patur mundësi ta kthej topën në lojë dhe ku ja momenti ku ka rëshkujtur. Edhe për fatin e tij nuk është dëmtuar. Barabart për loja 4 minuta 32 sekonda, sum ndaron me Teutës me 14 sekonda në sum. Po, është na gol. Mundësi e nxjerr jashtë tek Meyer. Pasin tek Hamadi. Pep, faul. Personal. Amadi, Amadi më përnë përnë në vetë shumë një. Duhet këtë më shumë besim Minic, do ose duke akuzuar një ansor që gjë për 3 pikë, sepse po sakrifikon Meyer, jashtë rolit ti. Në të gjithë vetë. Në to, Grosa ka shmë, do të gadit një mdoj. Plus 2 në të momentë është të uta, ka dhe një gjëhet e dhirë Hamadi. Gjuhet e lirë, është sartë, dhe është në plus 3 në të momente të uta, 35-32. Dhe të bëtë gjallë të njëllë e Nilsson. Sërish të kë Caps. Jordan Caps, Tyler Gunn. Ka falë në fundë. Këtë gjuhet e lirë. Ta është 2-2 që është kaq i lehtë dhe përton kaq mirë duan një me një kaq shpejt që kërëse si jitën totalisht detajt Meyer pra
nëse e kujtoni dy rastet e fundit, qoftë Martin pak më parë, qoftë Gorski, po dhe tani gjithmonë lojtari që është lart për të mbrojtur është Meyer, që është gjatë, rënd, dhe lojtarët e kalojnë shumë shpejt dhe shkojnë ose marrin gjëra të tjera ose shnojnë. Sidoqoftë diferenca është në 2.35-33. Son Wilson. Janë fund. Dhe ka gjëra po ngarkohen shumë lojtarët e Prizrenit, lojtarët e bashkimit me falla, ja vjen momenti. Gjallë shdo sunë ka fal. Sa të parë. Kërstojnë të omendet e uta. Dhe konë në pushim tashme trajneri i bashkimit Krajinovic. Dhe konë të vete ka marrë Hamati. Po, Ljasku. Pasin të Hamati. Dhe në fund, ka falë. Në fund, ka falë të Hamati. Mbajtje, po gjithari. Ka kërkuar pushim pra soli në bashkimit, le dëgjojmë pak. Trajnerin kroat. Kjon. Shojmë 3 minuta nga kjo periudhë e dytë, plus 3. Për të skadër, shumon në Hamati. Si akademik si bashkimit në dryshë Boshka Rinja për të gjithë skuadrat të tjera në kampionatin shqiptar mundet të luajë në Ballkanin. Shumë të fitopës dhe gati për të mirë plus 7 në fenomenet të uta Birej një grosha të Gorski Makasi ka të shirë të bjohë, Wilson, gati ka vjetë, të të bjohë, që në gjohë të mbërë dhe 3 sekonda, shumë të bashkimit, mbërëdje shumë mirë, e te utës, si përsa, dy sulmeri eshte, e ka të gjithë dhe bashkimin të aqoj në limit të kohës, ku dhe tani kohës dhe ullë e kusin a gjohë, 3 sekonda, dhe gjohën shumë shpejt, grosha, ja, gjohë, ja, e gorshë, të gjohë, sa, të fundon 24 sekonda që, Periodat 2, plus 7 pra, të uta, kanë sumin, kanë dalë pak për para bashkimin me të presin, që mund të temë është 2-2-1, pra një presin zonaj, të dukë si 1-1-2-1, si të qohë të shrojnë ndoshtë edhe në reakcion në tjilë. Për dhe këmejer, pasit e kopës, funksionon. Funksionon, gjyshe në qëndër, e jarë të jeni, plus 9, të uta, të dalë bashkimin.
bërë të interceptim të vjedhje, ja ka përpjasur topin në Tony Marti, dhe që të kovi takë, në të edhe në të ujtë, që një dhe 25 sekonda. Mija. Dhe për dy, Një për ka një të kovin, pak në një në parë, kjo e dëmë që në sjeva për të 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 Dhe tim personalit Jordan Kepps nga 35.000 të prizreni të bashkimi pra 20 ka shkuar Jordan Kepps Bogo, pasi, kops, amati ka undur, vete ka marrë dhe në fund gjua volebol aty si për koshit a skiri në në nasi në rjetë e koshit një që nërë shumë duar për dërën një kosh dhe në këtë gjua e gjua Here to hear Jordan Kepps. Here to hear here. With the foul, since foul in front of the team. In a moment where Real is going to be able to get the score in the best personality. With the only just a few other players that are here. That's not the part. He's only beat Jordan Kepps. Jo, në këtë sajtë, vetë nuk kove 20 pikë në të daji. Meje, zonë ka kaluar bashkimi me një rështim 2-3. Pra mbojda e bashkimi 2-3. Ja dhe gjojde Milano. Kali zonë. Në plus 127.36. Ja dhe përgjigjen qa në tjetër. Nuk vjen me trafiqin e Gorski. Në po që shpejt Wilson. Wilson. Sa? Sa? Wilson. Shumë shpejt ka rëndua për dyre më pas. Kjo po është Diego në drejtime. Nërkoj që shumë interesantë, balot i sportit ndryshë me shukurë, së pozë, dhe më prashish një shka edhe është futbolin që është vjullore, por në durës ka shumë interes për basketbolin dhe kjo është pozitive, shumë bajze në salë, kjo është edhe më pozitive akoma është një atmosfere në grotë Shohem dhe shumë me 10 pikë është diferente, kupim që për skuadrën e të utës dyshën uzë më të mirë janë 2 qëndrët, mëse nga golli dhe kopës janë me 20 pikë së cili ndërpo që kanë kopën tabelë të 2-1-7-8-8 janë dhe të dhe gjuajtë ka fal ndërsa përsa i përket në tërve tjerë që kanë shënuar është dhe Hamati kujtën me 9 pikë dhe pjesa tjetër me 4, 5 pikë apo 6 pikë si Wilson në koqën kraun tjetër ne vëndë për një parësh Jordan Kepps përsi në Përveç 21 pikëve a i ka dhe 6 topan të bejtë pra për skuadrën e bashkimit. Sakt realizohen pra, i kanë Karanezi, pra diferenza ullet në 8 pikë, 5 pikë të shpeta nga bashkimit, sa po ardhë nga pushimit, Wilson, rëndri bujë, Kopes, dhe përton Kopes. Kërës e nga golli është atë poshtë, e ka marrë topë, gjua, shumë që. Kiga e 14 është nga gollit dhe shkon
shifra diferencat duhet ta mbaj në lutë gjithmonë. Shtojmë dy shifra diferencat që ta sigurojë fitoren. Martin. Pasi ka buar Gorea, edhe një Wilson. Paul Nagorski. Tani duan ndryshet e uta, duan me dy qendra. Sepse ka krizuar dhe njërë Gorea, ndërku që ka vazhduar Miranën, sepse ka shenjat Miranë në fundin e periudhës dytë. Një që në organizim dhe dy qendra të kopës dhe së në gollë. Ndërku që bashkimi provoj Kobi ndaluar me këmbë, kështu që i takon dhe njërë të utës. 14 sekonde tashmë mbeten nga Sumi Tautës, por bashkimi kujtojmë që provoi pak rreth 1 minutë e pak 2 minuta në fundin e periudhës dytë. Një mbrojtje zonale, të cilën nëse e përsëri sërish, Miranović. Dy vete kalon, pasi shumë fort të Kobës. Fundon nga koha dhe sekonda dhe sëmë të dhe uves. Pra në 2 minuta e pak të uve ka shumër vetëm 2 pip, në kondashmë 5 pip. Shumë të në Martin. Gorski. Vendar Keps. Martin të të duhe një minjë. Lave Tesa Karamizin, ndërkohë shpejt i Senegoli, edhe një është Milanović. Pasin nuk e jepte këtë Senegoli, është Gorea, në fund. Antisportiv. Edhe pak nervos, jadhe një është grosha që e ka shkakuar të falë, të tilta. Është dhe në falë antisportiv, ndërko që lojtarët e të udhës si flasin pak, që kuptohen, flasin në Shqip, flasin pak groshës, si do mos është në golli, për falë, pa nevojshëm falë i tjera, apo një ndihyrje tjera, a një dy gjëve tjera për Gorean dhe Topi sërish nga Vija Ansore. Vazhdojnë në Senegoli, fletë me groshën për falë në fjallë, sepse shumë i fort, mund t'a kishtë dëmtuar. Gorea ka dhe gjuajtjen e dytë, realizohet, pra kujtojmë 5 mundime 41 u veq të udhëm, dhe to që të pove një nga Vija Ansore. Shua, Wilson. Jamë e dhe gjuajtjen Miranović për 3, nuk ka shkimuar të në tabelë, viktohet shumë, dhe rësa nuk ka marrë Gorski, dhe përpara të Karamo. Miranović, djerë dhe këtoves, edhe një japason dobi në të në qëndër, ndërkohë që në fundë, se në gërë, si dhe në gërë, dhe shlonë të të në ditë 16, realizon. Ndërkohë një tajtë dhe 5 sekundës për të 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 pra 54 me 21 do të kemi një ndrim, do të ulet grosha, në lojë është Makasqi, Gazali Makasqi dhe është një informacion më shtatë shkurtër tek Prizrenit. Tashmë ndo Wilson ka më diferencë në shkotë plus 15, 56 me 51 dhe Karanezi. Po është personat, Kops. E ka shëfuar faul, Kopës, nërkoj që Jordan Kopës në rizuar të një titë 23 Kopës e ka faulën e par realizohën në titën e 24 Jordan Kopës plus 13, plus 12 56 në 24 në ka Wilson e një shpejt e Kiranović. Wilson, Deldar, Gorea, pas bloku, të Senegoli këthejet, e blokojnë, për e mirë vetë tovi, shëno. Tukën e 15 personali, Senegoli të jetë leksion në i shkuatë. Ja, gërë plus 4-1. Po,
Ali Malazez. Por në fund të vetë jashtë me gjithë top. Skadër në vjetë, pra. Edhe një Wilson. Top të Kopes. Janovic lartë. Po që Kopes i kërkoni se me gollit të dali në krajë që të marrë tobe, dhe a i e merë. Se me gollit do të luaj një me një, po pason njërë të Kopes. Partizani që humbët. Ora kam përmendur që kjo divizion do të jetë dominuese në Shqipërinë e qendër këtë sezon. Diton që tani Kopes ka 14 pikë, ndërsa Senegoli ka 18 pikë. Ka faull në Senegoli. Jordan Kerz, që shtë në 24 pikë dhe tani. 6-7 në 24 rezultat. Në avantaj. Nuk e shkojmë parë, në kohë që kujtojmë tani pas 2 ndeshjeve në shtëpi të luajtura. Peruda do të ketë disa ndeshje jashtë. Dhe në transfer në Ballkan Ligë. Dhe kujtojmë luajnë aktualisht në Euro Cup. Ja, në FIBA Euro Cup. Luajtën e eliminatorë në Champions League në FIBA-s ku eliminuan nga skuadra kampionë Austrisë. Si dhe qofë, Sean Wilson. Kopes. Ja dhe kresa, sa. Ja dhe shkojnë në 6 në Kopes e kare në gjurë e gjurë. Nga 6 në gjurë të gjurë të shmua. Peuta. Dhe gjysme të FIBA, pa vjetër një ka shmua kjo dyshe, Kopes u sena gollë. Gjuajt e në njërë. Arizona, 17 i Kopes, 18 i Senegoli, që janë të njëtë më të njërë. E skuadrës në të bëndë punë një, për të një zonë të bëndë. Dhe është më njërë shtu, me 3 shkuadrë dhe 2 qëndra, që të i punë dhe më njërë. Dhe njërë vendosën punë. Martin. Dhe gjuajt e shtu. Dhe për 3 nuk e shtu, Martin i Kopes, dhe të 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 Karanezi e ka umbër, e ka vjetër Miranovic, të për para Kopes. Në fund për 2, nuk e shnuar, nuk e merë përnë Abedi Senegoli, por e merë Martin. Në parë, në gështu. E ja, gjua gja. Në shnuar, në kështu e ka marë Kopes. E është Gorea. Pasit dhe kështu e Senegoli, pasit për shtirë, por falsurë. Ja moment, që nuk vjetër e është në rrasin pak më për trener kroatë. Në gjyshë, pas asaj ndeshit parë gumbu në Parizani, nuk kanë gumbu në asë ndeshe, këtëm kanë fituar me Vlasdin, kanë fituar në temë në Akademik Vitex, kanë fituar me Gogën në kamenat, dhe shojmë sot diferenca është shumë pozitive. Sepse është fundi periudhës së tretë dhe është një diferencë tashmë prej 19 pikësh. Kjo është ka ende shumë po. Pa, alme se duket. Vjo përmërë, pra, së mi takon në bashkimit me vetëm 3 sekonde duke. Por pasi që ka buar dhe ka vjetur shpet Miranovic, ja dhe gjuhet nga mes i fushës. Ishte arsye sepse duket nuk ka kuptuar Miranovic që ato 3 sekonda kanë qenë vetëm për bashkimin dhe jo për të udhës, sepse ko 4-3 minuta nga kjo periudhë e tretë. Mirë po Wilson e ka shkuar bukur elegant, pindja e bukur dhe shnon në të majtë. Miranovic ka parë në këtë momentë 3 sekonda, por ato kanë qenë vetëm për Pak, sëllin, bitojmë që Tirana ka luajtu pra 2 herë,
ka arritur që të fitojnë në Tiranë me diferencë për 6 pikësh, ndërkohë që në Prizren ka humbur pas kohë shtesë, edhe pse Tirana ka qenë me 10 pikë avantazh. Por kanë barazuar dhe me shtesë më pas kanë arritur që të fitojnë pra. Edhe se Ragoja shkon në pikën e 20. Ndërkohë kujtojmë playoff të shkojë mirë për Prizrenin, për bashkimin 10 dhe Final Four do arritë në deri finale. Po bëra ka qenë pak më ndryshe, por jesh në terrë, jetë tek bashkimi. Ne bën vërtet një finale shumë të bukur dhe me Prishtinën në kampionatin kosovar. 67-44 do të bëj ndrimin e udhëtit, do të fus Hamadin dhe Lasin. Po ja Mirović, për durë, nuk është nuk e ka marrë pira e të në vejë, shtetë në shumë, gorësin, vetë, për durë realizatë. Ja dhe këpikët bashkimit, 67-26. Pak se 2 minuta, nga periode 3. Këtë nga kam Miranović. Seragoga të poshë. Poshë, në gjua, nuk ka shumë, ka vetëm gjua të pyrë. Lasku në lojë. Sa Hamadi në shumë të mirë se me golën. Pasi është e kryeri dhe lira dhe nuk mund të ndrohet ani me njerë. Në parë, 21 pikë se në golë. Në tonë që duhet jetë pranë double-double të kam përstupin. Gullu pjesën e parë me 7 topën të bejtë. Pa 22 pikë ndrohet, Hamadi në lojë. Një të gjithë në 7 sekonda, diferenca është shumë të gjithë, kryet edhe një të lërë pushim të... Marti, Marti, në ka shumë të kjatë në shtarë në përbën, po, e ka blokuar me një. Ndërkohë që në baron 24 sekonda që në shumë të bashkimit, ja pra që disa të herë që mbrojtët e utës nga përgjërshon bashkimit sëmin duke a dhjegur të gjitha sekundët pa gjuhet rrasë një drejtkoshit në shumë ndrënduar i takohen të ashtu të utës. Shohen të ashtu Wilson. Lua një me një, e qënë dhe rëfër, gjua e të ashtë të lehet, Hamadi, dhe rëfër. Këtë një lukton në kosh-kosh, dhe Hamadi dhe... Në rritë të fitoj e faulën, dhe pëse kosh në rishnë. Në se shamë në 9 pikësht Hamadi, 4 tonë të përbëj. Gati për ndrim tek skuadra bashkimit. Ka 10 pikë Hamadi. Jepë 26. Marti. Ok, gjurë të mërëtëre, e sakë Makasi, Gazalin Makasi. Në që nërë. Ka 29. Gjëmë që këtë period, bashkimi ka shuar, gëtë 30 pikë. Meyer, se të në shumë në këtë period, 20 sekonda, Gjuan Lasko, të të shkuar, të në shumë i vetëm të shkuar në nga shta, Martin. Martin, të rëthot në 14, javë njerë, në që nëmë dhjitre pikë që arjesë të magasinë, të ka birej, shansë për bashkimin, sak realizosh pik në pak sekonda i ka shumër bashkimit e utës, i vjezhenës nga skuadra e utës, i vetë kënajsi e momentit. Dhe të përdojnë Gorski, e ka vjerë, e ka vjerë Hamadi të basë, të top, të stani.
një Meyer, bukur lëvizja. Një pasit e Kamati. Po fund të disa, fund të Kamati sot. Kamati, me arritur edhe Hamadi me dy shifra edhe pak nervoz tani me Martin. Sa ne kanë 55 po na vjen ansore. Do falli në gjaj, konfirmon të mirë gjyqtari Malazez, është falli. Falusi. Martin. Shestani dhe faul. Faul nga Shestani. Në këtë momenti, në kohë që në dekaksioni, 15 sekonda, për nga Shestani, pasë shpejt e Gorea, në dhe këmijer, në gjodja, nuk është duhe, në rrë tre fishat mijer, Ka marrë reboundin, set Shestani. Duan e mirë, në kraun e majtë, me lonë, gjuan për tak. Kralë zonë dhe Shestani, shkërën dhe në një të avan pak. Martin, Dorski. Ka shkën shpetë, për palin që një, palin që nëhet. Kërën për një, dhe është qërta një ketë, së është stojtë pati një shpërtim, në temë, një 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 ja, tani do të aktivizohet. Pati një shpërdim pjesën e parë, shumë 21 pikë, po vetëm 3 pikë që vetëm 3. Pasë shumë po një një gjithë e ka Martin. Ja, në kohë, për 3. Vetëm kështu mund të rikthejmë pak për 7 minutës në bërë, dhe në 3 pikësha. Shohë, që stanë. Meyer Lasku. Ja, be, Lasku sa të në zonë, majnë të konë pushin të një, një i bashkini. Të konë pushin kërërisht Krajinovic. Të gjithë në mëta, herën të një të ndruar, të një një nëtë që të pushuar. Të rëbë një dëmbërë, a ka bërë një konë të një. Ja, bjeraj për tre, të një duke dhe tre njeri ka kërkuar. Është një gjithë për tre pikë, sepse nuk kanë me që farë të mbasin, diferenca është e madhe dhe mund të fejnë vetëm qëtu, por ndoshta për këtë 6 minuta vështishtë të kërkojnë Brazilin, por të pakën për të kërkuar ta ullin diferencen, ja, pasi Meyer, e, ka madhe mund kishtë diska këtu, që atë një të gjithë, a, gjiraj. Pa, i interesohet në kërkojnë ta ullin dhe diferencen, sepse ndeshe e këtimit. Të tjetë kjo ndeshe e këtimit, ka me që më pasi e një ajë, dhe re, që që shonë, Lasku për 2 e, një të falë këtë protest e këtë gjyhtarët janë 2 rastet e fundit gjyhtarët nuk kanë vënë falë lasë për në marë nështë për Lasku për protesta është për të shmangu si gjyhtarët me nësez dhe nuk kanë vënë fakt për falë të këtë vetëm një pasës partive, një ndeshe, edhe një falë në partive, po një ndeshe ka qenë në qërë dhe të të qërë në partive, Shestani ka për vjedin shumë mirë dhe 3 kundër 2, pasin, Hamati, e nuk revizohet, dojë dhe mirë, pak të nuk ishte, Martin, Beqe të dujnë lojt, nga trajektore në Makasi, i Hamadi, në përna dhe një ka Lasku, Shestani.
pasën tek Meyer. E ka bllokuar Jordan. Mirë po, në fakt Tobi ka kaluar trajektorën ka të drejtë gjyqtarit dhe kështu është një poshtë i rregullt të Meyer. Jordan Katz e ka bllokuar Tobin pasi ka kaluar trajektorën, cili më lart trajektorës. Kështu që është poshtë i rregullt. Ja dhe këtë ndrim tani, pra e shumë Hamati, në një lojë të veqër. Tani provon me një qëndër të vetme, një një qëndër. Edhe për të parë pak shkuatë në të shumë të vluaj, një një formacion shkurëtër dhe një qëndër të vetme. Zirej, ka dhe mërtimi, në qëndër në të majdër. Lasku, të kështani. Shpejt e këveqër, ndalon për dy gjuën. Kjo sakt, të e rrëmë me 55 kare 4 në nëvalo. Në të markën e pasën në rikot, mund të ishte falat. Meyer e blokon të herë Jordan Katz. Ja, Meyer, oh! Ka shqua fundoreja në vizit e Meyer që më rrëtë bruxha. Ja, dhe, ka në vjetër Jordan Katz, 26 pi. 2 pikë që parë këtë periodë për Katz. Në do të kemë ndrim, do të takimizohet dhe Hoxha tek Teuta. Në të ka falë nga Gorea. Po në ndrim në radhës. Hoxha në lojë dhe ullet Shestani. Doj njërë Shestanit, sot. Ashtu të dhe pa njave ka përë barazime e fanqen. Që e qërë ndeshën shtes. Martin. Soj, Martin. Nga të gjithë në trajë, Giraj. Nuk e shumër, të të tabelë. Nga ka marë Gorea, dhe organizonë Hoxha. Ljasku, ndërko Gorea, fesa e mirë, koshë në pasë, sakë, në tabelë, në fesa e mirë, një finte dhe në fund arin të realizoj, që të të dhe 57, 3 minuta, djekë kohën të pa gjuaj, dhe që i tako mirë, tokë bashkimit, 2 minuta 39 sekonda, që të markit, në deshën të cilën edhe të uda akumëtoj të gjithë tonë në në shumë të gjithë karët Marti në në të gjithë gjithë e sakt e sakt zërish Gorski Hoxha pasin të këmirë që këthejet për dy nuk e shkuat në vendja ka marrë Karamezi njësë të Martin. Njësë të njërë të Martin. Në të pasën të të njërë të njërë. Shumë të kodë njërë të bashkimit. Por, në kodë njërë solidaritet në mbërë të të uta. Ja dhe njërë momentit. Ja dhe të uta.